Njëzë dhënës i ambasadës amerikane në Prishtinë i tha zërit Amerikës se shtetet e bashkuara janë duke vazhduar diskutimet me qeverinë e Kosovës, rreth lidhjes me një gazetjelës ekzistues me Macedoninë e Veriut, një projekti propozuar nga korporata Sfidat e Mijëvjeçarit. A i bëri këto komente pas debateve që u hapën në Prishtinë, rreth kësaj çështje pas deklaratës së ministrit të ekonomisë, Artan Erizvanolli, e cila tha se qeveria e Kosovës është në bashkëpunim të vazhdueshëm me korporatën e Sfidave të Mijëvjeçarit për çështjen e infrastrukturës së gazit. Ajo tha se ka filluar puna për studimin e fizibilitetit për ndërtimin e infrastrukturës së gazit me një fond prej 200 milion dollarësh. Ministri Erizvanolli tha se kosto e investimi si dhe kapitali janë disa nga dilemat e qeverisë, por zëdhënësi i ambasadës amerikane tha se shumica e financimit do të bëhet nga fondet e Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim, si dhe kornizës së investimeve për Ballkanin Perëndimor. Diskutimet janë duke vazhduar nëse qeveria e Kosovës do ta mbështesë këtë propozim, tha zëdhënësi. Sipas tij, ky projekt është një ndër propozimet e shumta në shqyrtim mes qeverisë së Kosovës dhe korporatës Sfidat e Mijëvjeçarit, si pjesë e programit Compact. Ai saktësoi se një faktor thelbësor që pengon rritjen e fuqishme ekonomike të Kosovës është infrastruktura e papërshtatshme, veçanërisht infrastruktura energjetike. Ndërsa qeveria e Kosovës ka ndërmarrë një sër reformash të rëndësishme në sektorin e energjisë, mosqëndrueshmëria e furnizimit aktual të energjisë elektrike me qymyr rrit kostot operative për kompanitë dhe kufizon konkurrencën e tyre. Ndërprerjet e shpeshta të energjisë dëmtojnë dhe veprimtaritë e tjera që krijojnë të ardhurat duke imponuar çmime për bizneset dhe familjet dhe duke penguar investimet. Projekti për zhvillimin e sektorit të gazit natyror do t'u jepte përdoruesve të energjisë një mundësi më efikase të përdorimit të energjisë termike dhe do të kontribonte në përmirësimin e cilësisë së ajrit.